Ki qenë, as pak. As pak, bëjte pjesa e cigareve. Bëj lu qik unë jo më gjendje me po një femnë si shoqe, jo s'kur ti. Credible. Që këqyrë, me ndonë të cërë në fund të plojnë të natë. Noti! Labinat! Noti, ajde! Unë e provokova situatën. Noti pari, Toni i dyti, unë e treta. Duro, duro. Po më besoni. Ka thot për se... Më kundërshtoni, po më besoni. Okej, se s'ka. Jo, bra, jo. Noti! Ku është Noti? Ec ta kërkoj Noti. Ku është Noti? Hajde se do e humbim lojën të tre. Nuk është Noti. Bespremat. Noti! Noti! Ku je Noti? Ku është Noti? S'është këtu Noti. Ama Notin duhet ta kërkojmë. Mërdhina, please. Të lutem 5 minuta duro. Të lutem Elion, 5 minuta, të lutem. Noti! Jo, mos na prish lojën, jo. Për një me dishta më nejtë. 5 minuta, please duro 5 minuta se do të fitojmë. Noti! Bërtisni në kundërshtoni. Noti! Ajde Noti i pari, Toni i dyti, unë e O treta. jo, Albi, të sa Hajde Noti. bone be. Hajde këtu jemi. Ja, bon be. Hajde! Noti i Bon be, pari, bon be. Toni i Toni, dyti. zhyr, Jo, jo, ti e dyta. Zhyr. Jeni be të Noti sa i pari, jo. Toni i A? dyti, unë e A, treta. zhyr, ja. Hajde Unë ne. i treti. Dytë, ja, No, ja. zhyr, zhyr. Hajde, frikacak, frikacak, frikacak. Hajde Noti, bujru. Zhyr ta fi. Zhyr ta Bujru fi. Noti. Sa falni shumë. Zhyr ta fi. Toni, Me zhyr, zhyr. hajde, hajde Noti. Është zhyr me zakonshëm me. Zemre. Hajde Se Noti, bjan mua. bujrum. A mole A si do që dalë shesh burrave apo si keni? Për qa i vini juve? Po do Ore, me ti do dalë shesh burrave apo jo, apo do tregosh politikani Kjo, korrupsion? promja ka nisë me po plan, qysh Hajde me hiqe. bisha. Po me kallzu burrin. A the që do e heqësh ti i pari? Se bona be. Po është Hiqe pra, pse nuk e heq? Sfitë vllajt madh. Hajde Toni. Hajde Unë të ju, dy. nuk u du. Në shesh burrave, ju që e dhatë fjalën që u tregut burnor, hajde një Me tani. që t'janë burra. Hajde, Noti. Pe prekni Në shesh burrave dhe fjalën që do e heqësh i pari, zune be, hajde hiqe. Hajde. Në Ka që pse qenë neve e mundin kot. Po ti ju po e cillni këtu. A, u tërhoqe. Unë e specifik, kjo po vjen Ti vetë. ke unë tani? Unë po ikja, ti u Ristu, tërhoqe. ristu, ristu. Ja, u ristu. A u po, do veprosh tani apo jo, se s'kam kohë për muhabete, Ama do bona veprosh apo be. ti ke? Bon be. Do veprosh apo do ike? Do veprosh apo do ike? Alba. Ti ki frikë. A, ti çfarë the? Po se Ky- ja, ky boni bi, ky boni bi. Shuk, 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 shuk. Ku i Hajde, qove shkojmë llafe tani? Right. Ky boni bi. Ku i qove llafe? Unë të bëj be fëmijë që O jeki. politikani korruptum. Po jo, Ti do që ta Alba, heqësh hiqe, i pari, se ti se që Hiqe ti, heqësh hiqe. i pari, Toni, Po i dyti, hiqe, unë e hiqe ti, treta. hajde. Hiqe. Hajde burra dop. Okej, Pse s'po bën bi? Mos e hiqe ti. E, Burra dop. Lab, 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 jo, lab, jo, sa nisë kjo, jo, lab, lab, jo, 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 lab, jo, La bi. Hajde. Jam burr. Toni tani e ka radhën. Jo, hiqe, hiqe. Ja Toni sa di Toni i dyti. Bravo. I dyti. A, kjo një to. A Toni je burr? Apo si je burr? Ajo je burri dop. Se heqi pa me heq Tonin. Se ik si. Se heq pa me heq Tonin. Jo, Toni, burr. Toni burr. Pse? Mos u pshteni mu. Hajde Toni burri top. Toni do heqësh apo Qa ikam? se ishni ju të Do tjerë? e heqësh apo ikam? Do e heqëm apo ikam? Ka dali veç pak. Do e heqësh apo ikam? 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 Ki po zot? Jo, jo. Jo, zot, ki Do po e heqësh apo ikam? La, la, Këtu njerëz që gjithë natën Do e heqësh apo ikam? Do e heqësh apo do ikam? Do e heqësh apo ikam? Jo vesh vesh, vllai mas lejon vesh vesh. Do e heqësh apo ikam? Se bon. Do tregosh burr apo jo? Do tregosh burr apo jo? Jo gjuhë e huaj, shqip djalë këtu, vllai mas të lutem, po jo gjuhë të Me ty huaj. e ka pos. Ma i fukësh gajl. Do e heqësh apo ikam? Eke, Do tregosh burr apo jo? Eke, lutem. Toni s'tregoi Jo, burr, ti ki s'tregoi po ma. bëj. Ana, unë kum tratu njerëz. U kry, në rregull. Fare. Toni ikam, faleminderit që na e tregove Toni që si e burr. Unë jam burr, Toni, Toni, Jo, jo, jeni Toni, tradhtar. sa po e tregove që si e burr. Ka dalë veç pak. Zhgënjeve, mashtrove, e humbe Sa unë se lojën. kom shti lojën, E kja e ka nxore shti. labin keq. Jo, erdhëm ushtri. Jo, jo, ti the që i dyti do e heqësh. Jo. Pse nuk e heq tani që the E, i a dyti do tha e si kum heqësh? kam i qa? Labi tha, Labi i pari, Toni i dyti, Alba e treta. Pse se heq tani? Dhe gishtat, nuk ja vlen. Bravo! Pse nuk e heq tani? Takova, pra. Bravo. I vi Pse nuk ja vlen? Me ka? Pse nuk e heqën bluzën? Kush, jo nëse s'kum bo be kur gjë. Pse nuk e heqën? Po thash qa A kime e mua. the ti që i dyti do e heqësh? Pse se heqën A tani? e kuptoni sfidën Pse edhe pse ti do e të le më bën Labin sfida? në... Pse Nuk e e le Labin lash, në balt? I thash mos e E bën. le Labin në balt, Toni. Më le mua në balt, e le Labin në balt, tani ka ardhë Ludon ta lesh në balt. Hajde ikim se e dështoj Toni. E, a e shtinon e Labin, a? A Hajde e shtinon ikim. e Labin, a? Kjo, e, i të Ti shtinon e ishe Labin. që pranove që i dyti do jesh. Jo. Po. Ti e thu, Hajde. i hajde dyti. ne. Ti e pranove që do jesh i dyti dhe ti u tregove jo burr Ik. tani. Edhe llafin e dështove. E di di kërri. Toni sa mbajti fjalën. Toni sa mbajti fjalën. Iqe, Toni Alba, është i dyti. Alba, të lutem. Toni është i Alba, dyti. Ta iqe. heqë Toni pastaj Alba, Alba. Alba. Toni është i dyti. Alba, iqe. Toni është i dyti. Benita, ki bo familje. Ju jeni të dyja. Benita, Si tregove burr. vetëm desha me tregu që jam Ti jam i the që je i fjalës. dyti. Jo, jo, që jam i fjalës. Toni të traktoi. Toni të traktoi. Jo në vesh. Toni të traktoi. Jo, Toni jo, që ti je trajtoi. i dyti. Ti edhe Ti Benita. the i pari, Ti edhe Toni i Benita. dyti, unë e treta. Toni po e Shëme, tani. unë e Mos Ti do the lef. i pari, Toni i dyti, unë e treta. Olev, Olev, Ti jo, jo, i pari, Olev, Toni i dyti, Olev, unë e treta. Olev, c'est pas grave, parce que le deux il va Ti pas unë pak mettre nous. kështu të lutem. Ti the i dyti, i pari, i dyti e treta. Tregou burr tani. Ja, bes kum bo. Tregou burr tani. Tregou burr. A, i ku Toni. Ja qa shoku pas ke pas. Unë s'dura be. Ja qa shoku ke pas. Ja qa shoku ke pas. E heq Toni, heq unë. Ja sa burri top. Ti më ke tradhtu një mur radh par, tani Toni ta futi ty. E shef si është kur të tradhtojnë. Bravo, bravo. Tregu burrë dhe hiqe. Ja se sa burri dobët je në loj. Nuk e hoqe fare. Labi më tradhtoi mua, Ludo mua, Toni mua, tani Toni po ja fut Labit. Po, Unë e heka. besprem.